se cili do ta kryin detyrën e vet aty për shkak ashtave. Ju folët se do të arrini rezultat më të mirë se 4 vjetë më parë. Në fakt, ju e dini shumë mirë që asni prej sondajëve, as ato që kundështarë duaj politik ju akuzojnë se i bëni ju, as ato që bëjnë ata, nuk u japin të njëjtën fitore dhe është e pa mundur të arrijet e njëjta fitore radhazi. Nuk ka ndodhur as gjikundi, por ka edhe pak matematik në zgjedhje. Pra në qëfë se zonja Osmani, pavarësisht e lista e saj guxo është në koalicion me ju, dihet se rolin kryesor në atë listë ka pasur zonja Osmani, po kështu dy deputet të tjerë janë larguar tashmë nga vetvendosja. Pra, votat e larguara janë dhe ato, sa do që të ju mbështesin qytetarët, do jenë dhe disa qytetarë që kanë qënë, ju kanë mbështetur në të shkuarën që nuk do t'jenë më mbështetës. Më e pakta mund të mos votojnë fare, por... Lëvizja vetëvendosje është një subjekt i fuqishëm politik i cili ka mbështetje të jashtëzakonshme tek qytetarët, pra ju thatë nuk është e mundur apo diçka të tillë, por ne edhe vitin 2021 ashtu thënë që nuk ka mundësi në këtë sistem zgjedhor që një parti politike të fiton 50% dhe ja që ne tregonin që do të fitonin. Ne jo nuk të regonin sondajet atë përqindje, pra të regonin me ullët, por ne me punën të ullë, me angazhimin të ullë, duke bisedu me qytetarë, duke u ashpjegu edhe duke kërku votën e tyre, ne e përmbysëm atë pritjet imaginare, si që disa e thënin, edhe tash po duat thëmë se Lëvizja Vetëvendosje ka mbështetjet e fuqishme edhe unë besoj që do të atë i kalojmë këtë rezultatin e vitit 2021. Nëse nuk e kaloni, keni vijat kuqe për partner të mundshëm që mund t'i keni në koalicion pas zgjedhjeve, sepse duke se tashmë të paktën shumë analistë e kanë si të mbyllur një koalicion të mundshëm të vetëvendosjes me Partinë Demokratike të Kosovës. Po ne kemi veç partner të jemi duke qeverisë bashkë me partinë Guxo dhe alternativen pra e zonis Kosari, pra kjo i bie që ne edhe në të ardhmen pra do të qeverismi bashkë, pra bashkë do të qeverismi me këta partner të koalicionit. Jo me të tjerët? Po ju, është e pa kuptim të kur qytetarit ta jep mundësin, ta jep mështetjen që të kemi një stabilitet edhe politikë edhe institucional, edhe është e pa kuptim, pra që të... Jo, kjo është versioni më i mirë dhe nuk ka nevoja as të avrasësh mundjen fare, por politikanët kanë disa plane, kanë anë, bënë, cënë, nëse nuk mjapin maksimumin, kam një preferencë për një partner tjetër, se pastaj do ishte këshu pak pabesi për qytetarët që ti thuash jo nuk bashkunoj maskën dhe në mëngjes të thuash partneri im për të mirën e Kosovës, dihet se cili është fjalimi më pas. Jo, ne po kërkojmë besimin e qytetarëve që të vazhdojmë kështu si që jemi edhe për një mandat, për shkak se shumë reforma, shumë projekte që kanë fillu, ato do të duhe që të realizohen edhe të shihet, pra puna e rrumbullaksuar, pra për gjatë mandatit të qeverisë arshme, edhe kjo pastaj do të ishte një bilans edhe për qytetarin, edhe për ne, edhe për gjithë spektrin politik, pra sepse ne këtë mandat, edhe pse kemi fitu, dhe më thonë, mbi 50%, qytetarët e dinë, dhe duhet potencu se viti parë ka qenë viti i pandemisë cili e ka godit jo vetëm Kosovën por gjithë globin dhe ka shkaktuar shumë probleme, me pastaj inflacioni me luftën vitin e dytë, me luftën që shpërthej në Ukrajinë, e që ishte gjithashtu një fuqi madhore, pra e kontrolunin nga Kosova, edhe kështu ka shkaktuar probleme shumë të mëdhe, ne është dasht që të mirëmi. Pra, ekskluzivisht, pra, kështu, suma nëmë si të thuhet, e kimi pas veç dy vite, kështu, kuptimin